Përshëndetje, mirë se erdhe. Fillimisht dua të uroj një muaj sa më të mbarë, dhe nëse vjen për herë të parë në kanalin tim dhe nuk je abonuar akoma, të lutem, kliko te butoni subscribe, abono, më ndihmon vërtet shumë që të vazhdoj të përgatis këto video për ty. Të falenderoj nga zemra për dashurinë dhe supportin tënd. E vlerësoj pa mas. Dhe tani le të fillojmë me parashikimin e muajit Mars për shenjën e Virgjëreshës. Virgjëresha, java e parë fillon shumë bukur me energjinë të dashuruarve, sidomos për çiftet, shikoj që do të ndjeheni më të bashkuar, më të dashuruar se kur. Keni gjetur personin ideal për ju, keni gjetur shpirtin binjak, kemi dhe simbolikën e ëngjëllit që më tregon që kjo është një lidhje që fati ju ka sjellë me njëri tjetrin dhe ndiheni të plotësuar në aspektin shpirtëror, në aspektin fizik, në mënyrën se si e shikoni botën dhe si e konceptoni të ardhmen me njëri tjetrin. Kjo është një marrëdhënie nga ato të prallave, nga ato perfektet, nga ato romancat që ti thua unë me këtë person jam gatshëm ose e gatshme të sfidoj gjithçka, të shkoj edhe në fund të botës dhe asgjë nuk mund ta ndaj nga njëri tjetri. Një marrëdhënie shumë e bukur dashuria. Por edhe për beqarët ju shikoj që mund të ndodhë që personi që do të takoni, një raport që mund filloj si shoqëror ose si një raport pune ose si një takimi rastësishëm, mund të kaloj në një romans të mirë fillt dhe mund të jetë ai personi the one që i themi personi i duhur, mund të vijë nga ky takim. Prandaj do t'ju thoja që kushtojeni rëndësi se kë takoni, çfarë ndjesie ju krijon, se vërtet mund të jetë një njohje shumë e bukur, okay? Edhe raportet shoqërore që do të keni në këtë kohë, dhe njerëzit që keni rreth rrotull jush janë raporte shumë të mira dhe shumë pozitive. Letra e të dashuruarve për tej aspektit të dashurisë më tregon që Virgjëresh në këtë moment ku jeni në jetën tuaj jeni shumë të kënaqur. Ndjeni shumë të plotësuar me veten dhe shikoj që i keni gjetur atë drejtimin jetësor se çfarë doni, kush është roli juaj në shoqëri, kush është roli juaj në familje, e dini veten, domethënë njihni kaq mirë veten tuaj, ndjeni kaq të plotësuar sa për disa virgjëresh, pavarësisht statusit jeni apo jo në lidhje, dashuria dhe ngrohtësia dhe paqja shpirtërore që keni ju bën që të ndjeni shumë rehat, nuk e ndjeni shumë këtë mungesën e dashurisë, ju shoh shumë të plotësuar. Duket sikur fati, gjithçka që keni kaluar më përpara, sikur tani çdo gjë po bën sens, sepse shumë nga ju po jetoni atë jetë që ju vërtet e dëshironi, e ëndëroni, ndjeni ju shoh të plotësuar, shumë nga ju janë vërtet të plotësuar dhe në qetësi me veten e tyre. Dhe java e dytë, shikoj që do të keni shumë opsione në këtë javë, opsione pune, opsione nga më të ndryshmet. Dhe nga fakti që janë gjithë këto gjëra, gjithë këto dëshira, gjithë këto ëndra që keni, sepse shtata e kupave është një letër shumë ndrimtare. Okay, më tregon për planet tuaja, më tregon për synimet që keni dhe që në javën e parë ju thash që letra e dashuruarve është një energji shumë pozitive ku gjërat po të ecin ashtu siç do ti. Domethënë fati është në anën tënde dhe fati tani të sjell shumë mundësi, të sjell shumë opsione, ti nuk di, ju shikoj pak, s'do dini çfarë të bëni, thua dua të bëj këtë, dua të bëj atë, po këtë bëj përpara, po të bëj këtë nuk do ke mundësi të bëj atë tjetër. Domethënë, do jetë një javë thjesht reflektimi, do jetë një javë ku thjesht do analizoni gjithçka që jeta ju po ju ofron në këto momente dhe nuk do merrni vendime, do jetë një javë e qetë më shumë. Shtata është një numër pushimi, është një numër thjesht për ta shijuar, okay? Për të shijuar edhe këtë kohë bollëku, këtë kohë me kaq begati edhe këtë kohë kaq pozitive. Mund të jetë një javë në të cilën do doni të relaksoheni, të dilni, të shpenzoni kohë pozitive me njerëzit e dashur, ata persona që janë në çift, sidomos keni plane pafund për njëri tjetrin.
Okay, plane që doni të realizoni, dëshira për të ardhmen tuaj, shumë synime, shumë gjëra, jeni të mbushur me frymëzim, të mbushur me energji pozitive. Kemi dhe simbolikën e diellit këtu, që përfaqëson të ardhmen, pra të jeni shumë pozitiv drejt së ardhmes, mënyra se si e shikoni gjithçka. E vetmja këshill që mund t'ju jap është që kuptohet jo gjithçka mund ta bëni, se ndoshta disa gjëra po të bëhet njëra nuk mund të bëhet tjetra, por vetëm shikoni brenda zemrës tuaj se cila është dëshira, ku në çfarë drejtimi jeni të fokusuar më shumë, edhe cilat gjëra janë prioritet. Bëni një lloj liste me veten, okay, do filloj te kjo, do merrem me këtë pjesë, pastaj do kaloj te tjetra e kështu me radh. Por keni kohë mjafton që t'jeni mirë edhe ta shijoni këtë periudhë. Kjo do të ishte gjëja më kryesore që ta shijoni Marsin se duket një muaj fantastik. Dhe në javën e tretë, letra e gjykimit më tregon që shumë nga ju Virgjëresh keni lën pas një periudhë të vështirë tuajën, një periudhë të mbushur me sfida, me probleme, dhe ky person po ju ndihmon që ta kaloni këtë gjë, të kaloni këto, çfarë do që keni pasur më përpara, ti kaloni dhe të ndiheni mirë. Për disa shikoj që mund të ketë qenë edhe humbja e një personi të afër, një personi i cili ka qenë i rëndësishëm për ju dhe e keni pasur për një kohë, e keni pasur vërtet të vështirë për ta kaluar këtë si situatë, keni pasur shumë nevojë për ngrohtësi dhe partneri ose partneria juaj, njeriu që keni në krah dhe edhe rrethi juaj, qoftë shoqëror, qoftë një person i ri që mund të njihni, ju japin atë ndihmën, atë mbështetjen që keni nevojë që vërtet i lini të gjitha gjërat negative, mërzin dhe çdo gjë ta lini mbrapa krave dhe të shijoni jetën. Okay? Në disa raste është gjithmonë do t'i kujtojmë të dashurit tanë, gjithmonë do t'i kujtojmë, gjithmonë do t'i mbajmë afër zemrës, por duhet mendojmë që jeta vazhdonë dhe jeta juaj vazhdonë dhe t'jeni ta shijoni, mos të kaloni në atë gjendjen e mërzisë dhe të fokusoheni vetëm tek negativja. Pra ju shikoj gati të rilindur. Ky person ka ardhur vërtet është si i dërguar nga Zoti, nga universi për t'ju rikthyer buzëqeshjen, për t'ju rikthyer lumturinë, për t'ju bërë që të ndiheni sa më mirë, të filloni një cikël tjetër në jetën tuaj, një kapitull tërsisht të ri. Dhe ndryshimet që shikoj që doni të merrni Virgjëresh mund të jenë ndryshime disi drastike. Okay? Mund të jenë ndryshime që kanë të bëjnë me gjithçka. Thoni, dua që çdo gjë ta transformoj. Dua të transformoj vendin ku jetoj për disa persona në javën e tretë dhe të katërt, sidomos në fund të Marsit, mund të keni këtë dëshirën për të ndryshuar diçka. Okay, ky ndryshim mund të vitë vetja juaj, thoni dua të ndryshoj ngjyrën e flokëve, kam vite që e kam një ngjyrë, dua të ndryshoj mënyrën e të veshurit, ndoshta duhet të bëj diçka tjetër ose modelin e flokëve, ose dua të ndryshoj diçka në shtëpi, disa nga ju mund vendosin do lë shtëpinë me një ngjyrë të caktuar, për shembull do ta ndryshoj, do ta transformoj shtëpinë në një do ta bëj komplet ndryshe, ose dua të ndryshoj vendin, për disa mund të jetë edhe më ekstreme, mund thoni dua të ndryshoj vendin ku jetoj, dua të shkoj në një vend tjetër. Shoh një dëshirë për të recikluar ose për të lënë gjithçka që ka të bëj me të shkuarën, për ta mbledhur edhe për ta hedhur mbas krave, për të çliruar e për t'ia nisur nga e para me këtë person në krah. Okay, pra nuk doni shumë ngarkesa, doni gjithçka të ketë një balancë, një ekuilibër. Sidomos java e fundit me Temperance më tregon një fokus shumë tek vetja juaj, tek trupi. Okay, pra do të dëshironi që ndoshta të kujdeseni për mënyrën si ushqeni, të bëni disa ndryshime, të humbisni pak në peshë, apo për personat që mund të kenë probleme me peshën, për të shtuar, për të bërë disa gjëra që ju t'ju bën të ndiheni më mirë nëse keni qenë të lodhur edhe të ngarkuar më përpara. Muaj Mars duket një muaj që do të ripërtërieni për sa i përket aspektit fizik, por edhe kjo mbështetje
e fortë që merrni shpirtërore do t'ju rikthej edhe kreativitetin, edhe fokusin tek puna, tek karriera, tek gjithçka. Okay. Kemi shumë energji pozitive sepse nga 3 letra, shikoni se sa i bukur është ky lexim, nga 3 letra kemi 3 ëngjëj. Okay, kemi 3 simbolikën e 3 ëngjëjve. E shikoj që vërtet e keni merituar, Virgjëre, shumë nga ju kanë kaluar shumë sfida dhe jeni lutur, keni kohë që luteni, keni kohë që kërkoni, keni kohë që mendoni me vete që pse po më ndodh kjo gjë. Cila është domethënia e kësaj sfide që po kaloj, çfar kuptimi ka dhe do të jetë Marsi ai që do t'ju asjell këto përgjigje, që do t'ju thotë nëse gjithçka ka ndodhur për një arsye që ti të jesh këtu sot, që ti të kesh këtë person në krah dhe të kesh këtë jetë që ti dëshiron. Gjithçka do të bëj sens për ju e do të ndjeni vërtet shumë mirë. Është një e shikoj si një muaj mjafto me thënës dhe do t'ju thoja kushtoj një rëndësi gjithçkaje që ndodh në këtë kohë, nëse shikoni numra gjatë gjithë kohës, nëse shikoni shpesh 11, 11, shikoni 2, 2, 2, shikoni çdo numër që është i përsëritur dhe mund të jetë diçka që shikoni vazhdimisht, kjo është një domethënie e fortë sepse janë numrat e ëngjëjve që quhen, është një formë komunikimi që mendohet se ëngjët përdorin për të na dhënë një sinjal që janë pranë nesh edhe po na ndihmojnë. Prandaj shiheni si një muaj në të cilën gjërat, ajo mirësi edhe ajo lodhje dhe ato sakrifica që ju keni kaluar do t'ju shpërblehen. Dhe jo më kot nga orakulli i dragojt, mesazhi është destiny, okay? Simbolika e fatit, pra fati. Fati ka ulje ngritje dhe ju jeni në një fazë virgjëresh, jeni në një fazë në ngritje. Okay, gjëra do të vinë duke u përmirësuar, mundësi të ndryshme do të vinë në jetën tuaj, ato plane, dëshira që keni do të realizohen. Prandaj thjesht ëndroni sa më shumë në këtë kohë, ëndroni sepse ëndrat janë një nga format më të mira për ta manifestuar realitetin tuaj. Mendoni që gjithçka është e mundur, mos se kufizoni veten tuaj në që vetëm këtë mund ta bëj ose vetëm atë, asnjëherë nuk i dihet. Jeni në këtë fazë në rritje, prandaj gjëja më e mirë është për ta shijuar dhe për ta marrë të gjithë atë pozitivitetin e mundshëm. Dhe nga orakulli i dashurisë, mesazhi është be in the present and dream of the future. When we dream, everything is possible. Pra të gjitha letrat kanë të njëjtën energji që më thon qëndro në të tashmen, okay, pra shijoje të tashmen, por ëndro për të ardhmen, sepse kur ne ëndrojmë, gjithçka është e mundur, çdo gjë mund të realizohet. Dhe do të jetë një muaj vërtet ku mundësit janë të pafundme për para jush. Dhe diçka shumë pozitive që shikoj është aktivizimin e chakras, solar plexus chakra. Okay? Dhe solar chakra, solar plexus, ose vetëm solar në që ose do t'i themi, ose chakra që lidhet me vullnetin ton, me ngjyrën e verdhë, dhe është chakra që gjendet tek pjesa e barkut, e mesit të barkut, është një pikë energjetike në trupin ton. Kur aktivizohet, ne jemi të frymzuar, marrim përsipër rrisje, i kemi shumë ide dhe jemi të mbushur me kreativitet, kemi aftësi leadershipi të jashtëzakonshme, rezatojmë pozitivitet sepse është edhe energjia e verdha lidhet me energjinë e diellit. Ju thash që tek letra e parë shikoni prap simbolikën e diellit, simbolika e diellit këtu, kemi dragonin që po fluturon dhe prap simbolikën e diellit kemi edhe simbolikën e diellit po këtu që me letrën e parë. Çfarë do të thotë kjo? Ky do të jetë një muaj shumë i mirë për të marrë përsipër rrisje,
Në qovë se keni diçka që keni dëshirë, po ndoshta keni qenë nervozë ose nuk keni qenë të sigurt më përpara, bëjeni në Mars, shkoa e dur, e gjithë kjo lumturi që keni brënda vetes do të pasqyrohet në sjelljen tuaj, në mënyrën se si flisni, në mënyrën se si diskutoni me tjerët, në çdo gjë, në gjithë shka njerëzit e ndjejnë që ju jeni një person që është i lumtur. Lumturia është diçka, është ngjitë se thonë, është rezaton një lloj si energjia e diellit, do të tregoni maksimumin dhe kapacitetin tuaj më të plot në periudhën e Marsit. Okej, okay? do të jeni shumë të vendosur në qëllimet që keni, dhe gjithashtu do të ndjeni më lozonjar, më flirtues, më fëminor, mund të vendosni të bëni edhe diçka që keni pasur ëndër fëmijërie, që ju ka mbetur si pa realizuar, mundoni të bëni një udhtim, mundoni të bëni diçka që ka mbetur, le të themi si në sirtar, edhe këtu çdo gjë që lidhet me lumturinë dhe me gëzimin tuaj. Dhe kur kjo çakër është aktivizuar, atëherë ne kemi një aftësi të jashtëzakonshme manifestuese. Okay, prandaj ju thash që sa më shumë ndëroni, sepse ëndrat mund t'ju sjellin edhe mundësi të tjera, mundësitë në javën e dytë, sidomos në aspektin e punës, edhe do të jenë shumë të mira, por nëse e keni synuar për një kohë që të filloni të merrni një pozicion drejtues, një pozicion menaxhimi ose të provoni fatin, ky është momenti i dur. Dhe diçka tjetër, kur solar plexus chakra është e aktivizuar, është edhe një periudhë me fat në Mars që shikoj, ju mund fitoni edhe diçka, mund fitoni lotari ose qoftë një lotari e vogël, personat që mund të ndodhen në një kazino mund të kenë fat më shumë se sa në periudhat e tjera. Nëse jeni që dëshironi ta provoni her pas here fatin, ky do jetë një muaj i mbarë edhe në këtë drejtim, por me kujdes, kuptohet, mos shpenzoni më tepër se ç'duhet, po do ta shikoni që në krahasim me ndoshta herë të tjera, këtë herë mund të fitoni diçka edhe jeni e ndjeni veten më mirë, më me fat. Dhe pjesa e frymëzimit, po ashtu që ju thash, do të ndjeni shumë më të frymëzuar, më të motivuar se kur ndonjëherë. Ky person që ka ardhur vërtet do të ketë një impakt të jashtëzakonshëm në cilësinë e jetës tuaj dhe në mënyrën se si ju e shikoni të ardhmen, sepse keni qenë një pozitë vështirë, virgjëresh, mund t'jeni ndjerë sikur gjërat nuk po ecin për ju, fati nuk është në anën tuaj, por me ardhin e këti personi, thuaja, do t'i thoni vetës që ja vleti koha që prita, ja vleti koha që sakrifikova, edhe do shta lutjet edhe netët pa gjumë, gjithë shka tjetër për të qënë këtu ku jam sot me këtë lumturi që kam sot. Okay. Kjo është gjithçka që shikoj për ty, të falenderoj shumë që më ndoqe, nëse të pëlqeu ky lexim, të lutem shpëndaje edhe me miq të tjerë, dhe bashkë do dëgjohemi në video të radhës. Të falenderoj, mirupafshim.